Jadę. Jeg har kåla. Boşver, tas bir isim ya bol ver ya. Ya hani isim bu mıncayız. Installi mi kiket. Nësa? Qëkë njëz e kësh bish? A, qëkë kësh bo, bada. Tash ka ndolë ma shumë, po më ndërket njës. Edhe sa? E bo, ba njës! Njës nuk e di që këtë telefonatë ma bo. E resë. Njëz nuk o të ma bo fokusim. Po na shkel Audi aj. Edhe me shkel në shtave sa ty, mëse ki Audi. Thank you.
Evo ćuš ja maj još. Razvod Miko Bek. Zdajem, aj golaziš, daš go daš. Viš go daš, viš golazi, nu razi daš. Sotio ni turbina. Stiamo andando. Tipa fatja kako. Kështë mujtë me nëzoma policia, kështë e vështë në me helmejt të baj. Së në urti pregatit. Po, po, e. Dura me të presë të nejtë të dojtë të para.
Da, da. Veca, veca, se kje se bajke si supra se veš, hajde? Tak širom, pa ma të rego. Kje njerëzit e ke vesoj si super. Ja. Se të fejë është. Po, ka i kombo. Ja, ja. Ja. Ka të rësile. Pa. Pa, pa, ha. O, Paolo është. Motorë original 1955 vëzë. Po më ke turbini. Po jam më të rrugat. A besoj ti an kutash. E nja zëruse. Vëzë kanë zot dile. Që një anitur një zhërë, një usë. Së përna kalëzën, së o ka e qenë me një rëtbili t'ja baj një vedje? Ali sasë në shekla mirën edhe që vetë. Ja, një zë. Më duke të më po kamirën zdi ishte me bo, nuk e di. Ja, një usë një. Ja, një usë atë një usë. Ideas. There goes it. Mike, just a little service, like some GoPro. Dhe me shu dhe unë se kja o BMW. Ja. Ja, ta është njerës nuk përdi cëllët mi a bon. Dhe që pekëshirën BMW-in. Thank you.
deci că nu vede. E ca... sau cu aviane. Bucă! O ne este avgea ce mă iei ce că ca o botelul că Só gume, né? Pouco.